Në një konferencë për media, deputeti aktual i opozitës parlamentare Lefter Maliqi akuzoi Partinë Socialiste se ka manipuluar zgjedhjet e 25 prillit. Në datë 26 në mbrëmje, kreu i mafjes dhe i rilindjes doli i qeshur për të festuar fitoren dhe duke ju lutur Zotit dhe qiellit, por në të vërtetë fitore erdhi nga krimi, bandat dhe nga blerja masive e votave. Kjo organizatë e mirëfillt kriminale në bashkëpunim me bandat, me vrasit, me oligarkët, me parat e shqiptarve, të PPP-ve, të koncesioneve, të drogës, të korrupsionit, duke përdorur makinat e policisë shtetit, vrasës në të gjitha skajet e Shqipërisë, evidentuan në mënyrë masive me patronazhet e tyre spiun dhe taksa shpërndarës të këtyre milionave eurove të parave të pista dhe të drogës. Këto zgjedhje nuk do njihen, shtoi Maliqi, teksa bëri thirrje për zgjedhje të parakoshme. Këto zgjedhje nuk do të njihen, se këto nuk ishin zgjedhje, por ishin blerje, ishin krim i mirëfillt elektoral. Unë i bëj thirrje opozitës së bashkuar që të bëj, duke qenë edhe unë pjesë e tyre, të bëj çdo rinumërim të kutive të votimit, sepse të gjithë e dim që masakra elektorale ishte para, gjatë votimit dhe pas procesit votimit. Unë jam i bindur që ky nuk ikën pa një revolucion demokratik. Unë kam bindje totale që Partia Demokratike, LSI-ja, Opozita Bashkuar, po mbledh të gjitha faktet dhe provat dhe për të kërkuar zgjedhje të parakoshme në vjeshtën e ardhshme. Jam i bindur totalisht që kjo do të ndodhë. Nuk mund të fitoj krimi, nuk mund të blihet vota e shqiptarit, nuk mund të blihet dinjiteti i shqiptarit, nuk mund të blihet e ardhmja dhe demokracia e Shqipërisë. Sot ne jemi de facto në diktaturë. Bëj thirrje Lulzim Bashës të njohin, të ngrejnë popullin, të mos njohin zgjedhjet dhe më njëherë ta ngrejnë me fjalë të kërkojnë zgjedhje parakoshme. Të gjitha provat i marrin Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të përgatiten për zgjedhje. Këto lekë që morën shqiptarët, ti gëzojnë sepse janë lekë të tyre, e tyre të vjedhura në vite. Dhe ky do të ndëshkimi më i madh për oligarkët.